Një aksident trafiku ka ndodhur mëngjesin e së martës në Gjakov, ku një këmbësor është goditur nga një vetur. Rasti ka ndodhur rreth orës 8:05 në rrugën Nën Tereza, ndërsa pas aksidentit, këmbësori është dërguar për trajtim mjekësor në Spitalin e Përgjithshëm i Sagrezda, e më pas në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës. Për gjendjen shëndetësore të lënduarit, për televizionin Syri ka folur shefi i emergjencës në Spitalin i Sagrezda, Dr. Ilir Hasanaj. Rreth orës 8:15 e kanë sjellë një pacient aksident komunikacion, në bërë gjitha ekzaminimet dhe trajtimi i nevojshëm. Pas ekzaminimeve ka rezultuar se pacienti ka nevojë për trajtim me temë QKU. Gjendja e pacientit është stabile, jashtë rrezikut për jetë. Sipas policisë së Kosovës, informacioni për aksidentin është pranuar përmes linjës telefonike rreth orës 8:05. Zëdhënësja për informim në Drejtorinë Rajonale të Policisë në Gjakov, Vlera Krasniqi, ka bërë të ditur se në aksident është goditur një këmbësor, i cili ka pësuar lëndime dhe është duke marrë trajtim mjekësor. Në vendin e ngjarjes kanë dalë njësitë të relevante të policisë, të cilat janë duke e trajtuar rastin. Hetimet për zbardhjen e rrethanave dhe shkaqeve të aksidentit janë në proces.